ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Me të vërtet lavdërime dhe falenderimet I takojnë vetëm Allahut, ata falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej gabimeve tona dhe prej punëve të këqija tona. Atë që Allahu e udhëzon nuk ka kush e humb, dhe atë që humb nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pos Allahut dhe se Muhamedi alayhi salam është rob dhe I dërguar I Tij. Shkalla më e ndershme që mund të arrijë njeriu, që mund të arrijë muslimani, është shkalla e devotshmërisë, shkalla e adhurimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra që të jetë rob I vërtetë I Allahut. Pse na kena ardhur këtu dunjë me adhuru Allahun? U bë rob I Zotit edhe mu liru prej robërisë së kësaj bote, mu liru prej robërisë së epsheve, mu liru prej robërisë së kanjave tona që I kemi. Se nëse na I ndjekmi epshet e tona, kanjet e tona, dëshirat e tona, ata kena mu bë rob në epshet. A dihet se epshet, dëshirat s'kan kufi, janë të pakufishme. E Islami është këto epshet e tona I vlen kanar. Çka me bën dhe çka mos me bën. Islami na tregon neve se si ta rregullojmë na jetën tonë, se si ta rregullojmë na raportin me Zotin tonë, çfarë jam me Zotin, si ta rregullojmë raportin me vetveten tonë, pastaj si ta rregullojmë raportin me njerëzit e tjerë. Për këtë shkak, Allahu I lartësuar e ka quajtur të dërguarin e Tij rob I Tij. Allahu në surën Isra thot: Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Thot, I lavdruar qoftë ai, I lavdruar qoftë Allahu që e mbarti robin e tina, Muhammedin, alayhi salam, pra ka quajt Muhammedin alayhi salam rob I Tij. Dhe thot, nga xhamia Shejt në Mekë në xhamin e lartë të Jerusalemit. Pse ka quajtur Muhammedin alayhi salam rob I Tij? Për shkak të frikë respektit që e ka pas ndaj Allahut subhanahu wa taala, për shkak të devotshmërisë që e ka pas ndaj krijuesit të gjithësisë. E nderimi jo më I madh në këtë botë është më kon rob të Allahut. Kjo është nderimi më I madh. Dhahabiu kur e tregon biografinë e Ibn Abu Zabait, muhadithit të njohur, tregon se njëherë Mehdiu, kalifi I Abbasit, kalifi I muslimanëve të asaj kohe, kishte hyrë në xhaminë e pejgamberit alayhi salam, e në atë rast, në atë kohë dhe në atë vend ishin duke mbajt hallka të ditorisë, sikur që mbahen tash në xhami, ku mësohet fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit alayhi salam. Kur e pa se autor halife e muslimanëve, këtu çun kam, përveç këtij personi, Ibn Abu Zabait, halifi tani I thot khina që soçu I thot, a nuk më njoh se kush jam, që nuk ngritën kam? E Ibn Abu Zabait u përgjigj, tha desha tha të ngrihem tha para teje. Mirë po më kujtua thot fjalët e Allahut të erdhësuar,
ditën kur të gjithë njerëzit do të dalin para Allahut subhanahu wa taala, para krijuesit të gjithësisë, para Zotit të botrave. Edhe për këtë thotë e shtyva tha ngritjen për botën tjetër. Këto kanë qenë burra, këto kanë qenë dietar që janë frikuar të Allahut subhanahu wa taala dhe nuk janë frikuar prisave, nuk janë frikuar askujna tjetër. Secili e ka vendin e vet, edhe secili e ka respektin e vet. E në mesin e shkallëve më të larta të adhurimit është adhurimi i Allahut nga frika e tina, duke e pas frikë Allahun subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala i ka lavdëruar ata që i frikojnë atina, ata që i drejtojnë Allahut me sinqeritet, dhe ata që i drejtojnë Allahut me lutje edhe me dua. Thotë Allahu në Kur'an, për ata që i frikojnë paraqitjes para Zotit të vet, do të ketë dy kopshte. Dërsa në surën Naziat thotë Allahu: "Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa." Kurse ai që është frikësuar madhërisë së Zotit të vet, ai i cili është i frikuar të Allahut dhe e ka frenuar veten nga dëshirat, e ka frenuar veten nga epshet, e ka frenuar dhe e ka ndaluar veten prej harameve, prej të ndaluarave, padyshim se do ta ketë përstrej xhenetin. Që Allah shpëtoi ata që i frikojnë Zotit edhe largohen prej epsheve, kanë me hinë xhenet. Do të strehohen në xhenet, do ta kenë përstrej xhenetin. Allahu na mëson të gjitha. E dietar kanë thënë, secili gjë që ti arrin t'i afrohesh sa më shumë, ti je më i sigurt prej tina përveç Allahut. Sa më shumë që i afrohesh Zotit, sa më shumë që e njeh Zotin, aq më shumë i frikohesh. Të njerëzit, sa më të njoh shumë e pas, ti je më i sigurt si tutosh atina se e njeh përrejnë me ta, s'ki dan prej tina. Ana, sa më shumë që i afrohemi Allahut, sa më shumë që e njohmi Allahun, na i frikohemi atina. Na si musliman jetojna mes dy shpresave, mes dy sendeve. Shpresojna që kina me hinë xhenet, edhe tutmi frikohemi se kina me hinë xhenem, edhe na e gjejna një mesatare në mes këtyre dyjave, as me shpresë shumët, as me tut shumët. Po duhet mesatare, se na jena umet mesatar. Allahu i lartësuar në këta jetë thot se ati i frikosohen për shkak se janë më afër tina. E për këtë shkak, i dërguar i Allahut i shtut Allahut mos shumëti. Edhe pse i ka bo Allahut vepra të mira mos shumëti. Po na që i bojna vepra të mira pak, s'bojna vepra të mira shumë, na do të me frikua koma më shumë. Na do të me pas frika koma më shumë. Pejgamberi i Allahut, i dërguar i Allahut, njëri i zgjedhur i Allahut, i është frikuar Allahut shumë edhe pse ka bërë shumë vepra të mira. Edhe pse i është garantuar xheneti, po na që as xheneti nëse kena garantuar. Vepra të mira s'kena shumë, kena pak, harame, gjuna kena sa dush, në atëherë do të më frikua Allahut mos shumë të. Se qështu e gjendja jonë, qështu situata jonë, na do të më frikua Allahut mos shumë të, edhe më ju kthi Allahut me pendim për çdo gjëna që e kemi kry. Me lutë Allahun që Allahu me na lehtësu që më kry veprat e mira. Se pa na lehtësu Allahu, as xhamin as kish me mujt me ardh. Pa na udhëzu Allahu s'kish me mujt as xhamin me ardh. Pa na lehtësu Allahu dhe pa na udhëzu Allahu as në këtë ders s'kish me mujt. As unë, as ju më kam këtu. Po na ka lehtësu Allahu, na ka begatu Allahu që me fol fjalën e Zotit edhe me dëgju fjalën e Zotit. Ako begatim më të madhe se kjo. Ibn Mesudi ka qenë nxënës i pejgamberit alayhi salam. Jeta e vërtet ka filluar me paraqitjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kitab, pastaj cekë edhe për Ibn Mesudin, për Abdullah ibn Mesudin. Jeta e vërtet ka filluar me ardhen e Islamit nga dishëllin arabik. Jeta e vërtet ka filluar me ardhen e pejgamberit alayhi salam, se para ardhjes së Islamit, para shpalljes së pejgamberit alayhi salam si pejgamber, arabët kanë jetuar në shtrenim, në degenerim, kanë jetuar në errësir,
kanë jetuar në një gjendje shumë të keqe derisa Allahu e dërgoi pejgamberin alayhis salam si udhëzues që i ka përgëzuar dhe i ka çortuar njerëzit. Pastaj ngjarja e Ibn Mesudit, që ka qenë nxënës shumë i dashur i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ka qenë i dëgjueshëm edhe ka qenë besnik. Ibn Mesudi, Abdullah ibn Mesudi ka qenë shumë trup holl, ka qenë trup vogël. Mirë po imani i tij ishte shumë i fortë. Imani i tij ishte shumë i lartë, sa Allahu nuk i shikon trupat. Allahu nuk e shikon fizikun, po Allahu i shikon zemrat. Mund të shikoj dikan, nëse ta po me çdo kot. A është i shkurt, a është i gatë, a është i shëmtum. Mirë po të Allahu mund të më konë më i mire. Të Allahu mund të më konë më i dashuri. Prandaj na nuk bën me gjyku kërkan sipas pamjes që e ka. Gjykimi është në dorë të Allahut dhe nuk është në dorë të njerëzve. Historianët e transmetojnë një ngjarje të Ibn Mesudit radhiyallahu anhu, saqë ishte aq shtat vogël, saqë kur dikush është ul, Ibn Mesudi edhe pse ka më duk si më kanë ul, sa kanë shumë i shkurt. Kamti ka pas shumë të holla, trupin e ka pas shumë të holl. Në një rast, kishte hyrë me një dru Ibn Mesudi, edhe frima ja kishte çu pak teshën të nalt, edhe janë duk kamt. Sahabët, disa prej sahabëve kur ja kanë pa kamt Ibn Mesudit, kanë nisë edhe me qesh. Çat kamt të holla që i ka pas. E pastaj i dërguar Allah thot vall, apo çeshni me këmbët e këtina? Apo çeshni me këmbët e holla të Ibn Mesudit? Thot pasha atë në dorën e të cilët të shpirti im, këmbët e tij në ditën e gjykimit do të peshoj në mizan, në peshore më rënd se sa kodra e Uhudit. Shore njerëzit e kanë paragjikuar se i holl, i dopt, i shkurt. Mirë po, ka qenë me vlerë të madhe të Allahu subhanahu wa taala. Ndërkaq e gjithë kjo ishte për shkak të imanit të tina, për shkak të besimit të lartë të tina, për shkak të lidhjes së fortë me Allahun subhanahu wa taala. Njëri i dërguari Allahu i thotë Ibn Mesudi thotë, "Më lexoj diçka prej Kuranit." Ai po thotë i dërguari Allahu, "Unë thotë ty më lexoj Kur'an, ndërsa ty të ka zbrit." Kishte turp me lexoj Kur'an para pejgamberit alayhis salam, prej respektit dhe prej nderit që e ka pas për pejgamberin alayhis salam. Sahabët ka pas respekt më për pejgamberin alayhis salam. E kanë nderuar me nderimin më të madh, e kanë respektuar me respektin më të madh pejgamberin alayhis salam. Gjithashtu, pejgamberi alayhis salam natë kishte dëgjuar leximin e mrekullueshëm të Abu Musa al-Ash'ariut. Dhe në mëngjes kishte thënë, "O Abu Musa, sikur të më kishe parë mbrëm, se me sa kujdes e dëgjoja leximin tënd të Kuranit." Pra pejgamberi alayhis salam për dëshirave që i ka pas, ka qenë me dëgju Kur'an. Kur e ka një në shtëpi ka të lexuar Kur'an, është ul apo shtëpisë së tina dhe ka dëgjuar leximin e Kur'anit. Nuk kanë pejgamberi alayhis salam dëgjuar thashë theme apo se çka të bëj muhabet mrena. Kur e ka dëgjuar leximin e Kur'anit është ndal para derës, edhe e ka dëgjuar me vëmendje, ka medituar pejgamberi alayhis salam rreth fjalëve të Allahut subhanahu wa taala. Po Ibn Hibani në tefsirin e tina e përmend një thënie me zinxhir të mirë të transmetuesve prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tregon një natë të errët në një errësir, i dërguari Allahut ecte rrugëve të Medinës dhe rrugës kishte dëgjuar një plak se si ishte duke lexuar Kur'an. Ai ishte ndalë para dyrëve të kësaj plakës duke e dëgjuar leximin e Kur'anit, leximin e një të moshuare e trupi se cilës ishte plakur, mirë po zemra e saj ishte rinuar prej imanit, se imani ta rinon zemrën, imani ta zgjall zemrën, se zemra pa iman, trupi pa iman është i dekt. Është i dekt edhe nuk ka kur një farvlerë trupi pa iman edhe pa besim. A imani ta ndriçon jetën, ta ndriçon trupin, ta ndriçon zemrën, ta zbukuron dunjan, ta zbukuron edhe ahiretin. Pa iman je zero. Pa iman je i falimentum. Ban çka dush, s'ke iman, je zero. Se ki temelin, pa temel, ti çoj stupa sa dush, nuk majnë. Pra imani është e para.
Ajo pa ndërprerje e ka përsërit ajetin për çfarë e pyesin ata njëri tjetrin për lajmin e madh. Duke mos e ditë se ishte pejgamberi alayhis salam para dere duke e dëgjuar leximin e saj. E dërguar Allahu filloi me çaj dhe tha, po ai lajm ta ka të kon, ai lajm ka të kon. E gjeneratat e mëparshme e kanë kuptuar rëndësinë e frikës ndaj Zotit dhe e kanë marrë si mjet për arritjen e forcisë së Allahut. Pra gjeneratat e mëparshme frikën ndaj Allahut e kanë marrë si mjet për me arrit kënaqësinë e tina, për mu afru te Allahu subhanahu wa taala. Për këtë shkak Allahu i lartësuar e ka çortuar njerëzimin për vetë se një numër të vogël të njerëzve, sepse në zemrat e tyre nuk ka frikë për Zotit. Ai i cili nuk i frikohet Zotit, ai bën zullum. Ai i cili nuk i frikohet Zotit, ai vjen. Ai i cili nuk i frikohet Zotit, ai merr ushqat. Ai i cili nuk i frikohet Zotit, ai bën padrejtësi. Ai i cili nuk i frikohet Zotit, sham, shpif, përgojon, sendet më të këqija njeriu mund të me bën nëse nuk i frikohet Zotit. Prandaj, edhe njeriu i cili është musliman me iman, edhe ka frikë Zotin, është njeriu më i mirë, se nuk i bën dëm kërkujna, nuk i bën zullum kërkujna, adhuron Allahun, edhe kështu edhe fiton xhenetin. Al-Andalusi, duke e këshilluar djalin e tij që të bëhet i devotshëm, ka thënë, kur të vetmuash në telin e natës, edhe kur shpirti për të bërë gjëna të fton tyje, turpërohu sepse Allahu të shikon dhe thuaj atij, krijuesi i kësaj errësire më shikon. Pra kur na vjen me shejtani, kur jena në errësirën e natës, kur jena në vetmi, kur na thirr me bëj gjënahe, na do të më kujtu se Allahu na shikon. Na do të më kujtu se jena në mbikëqyrjen e Allahut, edhe kështu me lejen e Allahut do të largohemi prej gjënave. Pra, na si musliman do të mund të njëjtë, edhe kur jena në vetmi, edhe kur jena para njerëzve, jo më kon dyftërsh, jo më kon munafik, para njerëzve takva, ndërsa në vetmi me hidhuru Allahun subhanahu wa taala. Ka në hadith se kush e krij namazin ka me hyrë në xhenet në dyrë të namazit. Se kush dallohet me agjerim, do të thirret në derën e agjerimit, derën Rayyan. Kush dallohet me luftë në rrugt të Allahut, do të thirret prej dyerëve në të cilat do të hyjnë ata që kanë bërë xihad. Abu Bakr radiallahu anhu, që ambicjet e tij ishin shumë të mëdha, kur ishte në pyetje xheneti, ai tha: "O i dërguari i Allahut, a është dikush që do të thirret prej këtij dyrëve, hyn prej cilës dyrë në xhenet dush?" Tha: "Po, pasha atë, në dorën e të cilët është jeta ime, unë shpresoj se ti do të jesh mesin e tyre. Do të hysh prej cilës deri dëshiron." Ja kam treguar hadithin e pejgamberit alayhis salam. Që ka thënë pejgamberi alayhis salam, ai cili merr abdes, pasi që merr abdes, thot la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, thot hyn prej cilës derë dëshiron xhenetit. Prej cilës derë dëshiron. Me bë duajën, që ka bë lutje pejgamberi alayhis salam pas abdesit. Edhe hyn në xhenet prej cilës derë dëshiron. Ose dua tjetër, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. O Allah, më bën prej të penduarve, edhe më bën prej të pastërve. Ka më lehtë me zbatu sunetin e pejgamberit alayhis salam, edhe me hyn në xhenet prej cilës derë dëshiron. Kryesisht, ambicet e njeriut mbarojnë kur të arrijë qëllimin. E ka ambicje më bëj pasur, bati pasur edhe mjafton. E ka ambicje me arrit pozitë. Mirë po, tek besimtari, ambicia e tij për me arrit kënaqësinë Allahut nuk ndalet asnjëherë. Derisa të vdek njeriu e ka për synim. Ambicia e tij është mu kon Allahu i kënaqur. Çdo moment edhe çdo situatë. E mendon, e bajmë këtë vepër, a o Zoti i kënaqur me mua jo? Ka një vepër është dyshim, a me ba, mos me ba? A është Allah i kënaqur me unë këtë vepër apo nuk është? S'është i kënaqur s'm flen zemra, largohet prej asaj, largohet prej dyshimit. Largohet prej vepër, prej asaj vepre e cila është dyshim, se dela ta baja mos ta baj. E shet që nuk ka hajër në ta, e shet që s'po të ngrej zemra, largohet prej saj se s'ka bereqet prej saj. Kur erdhi vdekja e Abu Bekrit radiallahu anhu, e kishte vizituar vajza e tij, Aisha radiallahu anha, dhe kishte thënë: "O baba,
të vërtetën e ka thonë poeti kur ka thonë, nuk ja vlen që të qahet vdekja e njeriut, por vdekjen e të cilët gjithsesi do të ndije shtrëngim në gjoks. Ebu Bekri u zemëru Mashën radiallahu anhu dhe i tha, mos thuaj kështu tha, por thuaj, agonia e vdekjes do ta sjellë të vërtetën jetën tjetër. Ja, kjo është ajo së cilës përpiqesh të ikje dhe do të thyhet në surr. Kjo është dita e kërcënimit. Çdo shpirt do të vijë i shoqëruar me një engjëll grahës dhe një engjëll dëshmitar. Pra, vdekja është një e vërtetë e pamohueshme që secilët ka ndodhur. Njeriu s'va mutut për vdekjes, po njeriu do të mutut se çysh ka me vdek, se çysh ka me pas fundin, a ka me pas fundin e mirë, që të gajlet do të me pas, që të derët do të me pas, se që ki me dek sigurt. Këtë kina me dek, s'ka nevojë mutut për vdekjes. Ama çysh kina me dek? A kina me marrë shpirtin a kina me dorëzu shpirtin Allahut subhanahu wa taala namaz apo në haram? Në vepër të mira apo në vepër të keqe? Çfarë të më pas gojë të madhe. Si halif, Ebu Bekri radiallahu anhu kishte qasjen e pasurinë e muslimanëve, e kishte ndorë pasurinë e vetë dhe këtë pasurinë e muslimanëve. Mirë po kur ka dek, e kalon vetëm një mushk, një dejve dhe dy roba. A dihet se Ebu Bekri ka qenë i pasur, mirë po sa ka qenë gjallë, këtë pasurinë e kalon për Allah. Për çta? O kon njeri zgjedhur, o kon prej banorëve të xhenetit që Allahu e ka përgëzuar me xhenet prej dunja. Se ka qenë prej imanive, prej besimtarëve që e ka dhënë krejt pasurinë për hir të Allahut, edhe syni plot nuk i ka bërë. Gjithë pasurinë që e ka pas, po vdes Ebu Bekri me dy kafshë dhe dy rroba. Çfarë që ka pas? Ibn Kajmi në veprën e tij Rawdatul Muhibbin e përmend se Omeri radiallahu anhu e kishte përcjellë Ebu Bekrin pas namazit sabaut, se Ebu Bekri ka shkuar në vend pas namazit sabaut. E ka përcjellë se ku duke shku. Kur pesha Omeri Ebu Bekrin po hinte te një shtëpi një plakë. Ajo plaka i kishte dek burri, edhe i kishte 3 fëmijë të vegjël. Kur pesha Ebu Bekri po hin aty dhe po dal. Pasi që po dal Ebu Bekri për asaj shtëpie, po hin Omeri dhe i thot: "Çu gjendja juve?" Po thon jam plak dhe jam e verbër. Nga dek burri thot, "Më kanë mejtë edhe këto fëmijë të vegjël." Mirë po thot, "Çka puna me këta që po hin këto?" Për Ebu Bekrin, thot, ai për çdo mëngjes, thot vjen këtu na ndihmon neve, e pason shtëpinë, na ndihmon neve edhe shkon. E Omeri nisi me çaj dhe tha: "O Ebu Bekr, ke vendosur standard të lartë për halifët që do të vinë pas teje." Kërë për shka kanë kur është tarë sahabët, shokët e pejgamberit alayhis salam. Çfarë vepro t'u bë ky? Se kanë ditë se Ebu Bekri s'ka shku në haram. Ka shku minimu dikujna, ka shku me bani vepër të mirë. Ta shohim se çfarë vepër të mirë është duke bërë. Ashabo Ebu Bekri ka shku me ndihmu disa jetima, në nam me jetima. A çka thon pejgamberi alayhis salam? Jo ai cili ndihmon jetimin, pa ai cili ja pusha kërkon kokën jetimit të shton xhenet. Çështi ka bashku ishte pejgamberi alayhis salam. Qaq afër që të tjetë xhenet, ai cili ja fërkon kokën jetimit, pa ai cili ndihmon jetimin, se ka edhe shpërblim shumë i madh. Allahu na mëson me bëj vepra të mira. Një të premte, kur ishte uri e madhe, Omeri radiallahu anhu ishte ngritur që me mbajt një hutbe, ndërsa Zoti i kërcitshëm për urisë. S'kishte hangër dhe s'kishte bi. Ai tha: "Kërcetën apo nuk kërcetën, thot pasha Allahun e lartësuar, nuk do të ha derisa fëmia i fundit musliman të ushehet." Pra pse ka qenë udhëhec si musliman Omeri radiallahu anhu, njëherë ka pas gaje e umetit vet, e popullit vet, atyre të cilët i kanë në udhëheqje, ka thonë kur të hajnë keq atë kam hangër edhe unë. Ky ishte Omeri radiallahu anhu. E një ishte ngritur ditën e xumës, ditën e premte, duke mbajt hutbën, dhe kishte një mantel Omeri radiallahu anhu, ku i kishte 14 lecka të qepura. Presi besimtarëve, këtë parët e muslimanëve dori ka pas. Atë mantelin që ateshen që e ka pas, i ka pas 14 të qepura. 14 lecka të qepura në teshen e vetë. Këtë hanumi ka pas lecët Omeri radiallahu anhu. E këto janë udhëhecat që Allahu i ka garantuar me xhenet. Për shkak të drejtësisë që e kanë pas. Se
Ato s'kan këshill me marrë pushtetin që mu pasonu. Jo, kanë këshill me marrë pushtetin, në fakt as kanë këshill me marrë, po i është dhënë pushteti. E pasi që u është dhënë pushteti, kanë gjyku me drejtësi, edhe kështu ka lulëzu shteti islam, ka lulëzu muslimanët. E kur ja kemi pas frikë Allahun, popujt tjerë na kanë pas frikë neve se musliman. Kur na jena friku Allahut, kur na kena gjyku me islam, kur na kena gjyku me drejtësi edhe tjetë na janë tut neve. Ndërsa tash, kur nuk gjykojna me islam, na jena duke ju friku të tjerëve. Kështu ka arrit gjendja muslimanëve. Sa janë musliman në këtë botë, në këtë kohë, 2 miliard musliman. Nësa shtete, plot shtete, se muslimat janë të përqamë. Muslimat janë të përqamë, se ti shikon muslimat të bashku me këshin marrë krejtë botën. Mirë po, përqarja i ka dhe pasojat e veta. Përqarja nuk si jetë mirësi. Përqarja nuk ka hajrë, po ka vetëm të këqia. Allahu i bashkoft rrafët e muslimanëve. Allahu i bashkoft muslimanët në fjallën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu na shtoft dijen e dobishme dhe dijen e hajrit. Elusë Allahu në madhruar me na mësu me kuptu të vërtetën si të vërtetë dhe me pasu ata. Elusë Allahu me na mësu me kuptu të pavërtetën si të pavërtetë edhe mu largu prej sajna. Elusë Allahu me na bo prej banorëve të xhenetit Firdaus, me na ndrojit prej zarmit të xhenemit. E Zoti ju shpërblet për dëgjimin, për sabrin që e patët. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amen.